Virgjene, nuk jemi politika që të mos i diskutojmë. Ne mund të bëjmë, ne mund ngrejmë opinione dhe të kuptojmë më shumë. Nga tje, kishtës kishtë arsye, PD-ja për të festuar, për t'i u përgjigjur, për t'i stuaj. A është legjitime hareja në PD, pa tjetër që po, sepse ka një vit që është kauza kryesore, njerës janë investuar në mënyrë sistematike, gjdo dit, një loj që ndrushmërie, e pa i maqenushme, Berisha që të ndroj shtëpinë në një seli, në një medium, në një institucion, në tjerë e tjerë, pa dyshim që gjitha këto të qojnë në një festim të justifikuar dhe komplet të legjitim të Partisë Demokratike dhe të njerëzve që e mbështetën. Por unë besoj që ajo që përbëndën si është... Vendimësia pa tjetër, ato do të diskutojmë. Avokat Prilla? Problemi është e para njerë që kërkoj mirë kuptimin, që të më lejojnë të shpjegoj juridikisht çështjen, sepse kjo është një çështje që ka të dyja aspekt. Ka aspektin juridik, ka dhe aspektin politik. Në aspektin politik unë nuk do të flasë tashme, kur të bëhet debat pasaj politik, më mrapa dhe... Do më thënë, do të ajak dhe unë vlerëtimi ti. Ka dhe pikë pyetje, nëse ishte kjo vendim politika po jo, dhe ne do të hedhim edhe si tezë për të diskutuar. Por vendimi i djeshëm, i pardjeshëm, i gjukatës, shkallës parë, për mua është një thik mbas shpine kundër sistemit drejtësis dhe drejtësis që duam të reformojmë, është një pabesie madhe që i bëhet gjithë trupës gjyqësore, të gjitha shkallëve të gjykimit, organit akuzës po e po... Ta kuptoj me fjalë të thjeshta. A është bërë një kërkesë për... Do të shpërfunduar hetimi po, që ta kuptoj edhe publiku. Po, thjesht do të shpjegoj. Sepse juridikisht, ne nuk e kemi lexuar vendimin, por marë komunikatën unë e lexova. Edhe ajo thotë, revokimin e masës së sigurimit. Revokimin. Revokimi masës së sigurimit bëhet kur... nuk ekzistojnë kushtet dhe kriteret për të dhenë një masë sigurimi. Mirë po, pse kjo është pabesi e pse është thik pas shpine, kjo u bëhet... Ose ka ndryshuar kushtet. Kjo u bëhet... Ose ka ndryshuar kushtet. Ja një minut, prit. Jo nuk ekzistojnë, ka ndryshuar. Po, mos kime rakë, se do a them te. Po, është përfunduar, është quar për gjykim që është, qëfar provash mund të prish Sali Berisha? Në që aspekt? Në aspektin që masa e sigurimit, detyrim paraqitje, kur u dha se ekzistonin kushtet dhe kriteret. Dhe u dha detyrim paraqitje. Kjo mas i kaloi gjitha shkallët e gjykimit deri në gjykatë kushtetuese. Dhe u quaj vendim nga më të drejtit. Dhe këtu nuk ka kundërshtime, nuk ka për të thënë që jo po... ajo është antikushtetuse, tjetër pun që a beri gjukata kushtetuse, tjera. Këto e muave dhe pazarin, e nuk merim e pazar, merim e institucione. Dhe institucioni milar i shtetit tha, është kushtetus. Qka do të t'i kish kriteret? E dyta, masa e arrestit në shtëpi. Është, do më thënë, një vendim që i kaloi të gjitha gjukatat, shkallë të gjukimi, dhe një gjukat në lartë, dhe ulan fuqi dhe një gjukat në lartë. Qka do të thotë? Edhe arresti në shtëpi është që i plotëson kriteret dhe kushtet e dhe njësë. Dere sa zjati hetimi, në momentin që mbaron hetimi, a kemi një mundësi për të ndryshuar për mas? Tani, dhenja e heqja e masës së sigurimit të arrestit në shtëpi, duke them, revokim do të të që nuk janë kushtet, po kushtet janë. Janë, ekzistojnë edhe sot kushtet. Se mund të prishit sot prova të Liberisha? Pse ekzistojnë sot kushtet? A mund të arratiset? Ja, një sekundë të përgjigjem. A mund të arratiset sot sa Liberisha? A mund të prishit prova të sot sa Liberisha? Po, të themu të treja këto. Pra, sot ekzistojnë kriteret edhe kushtet për të mbajtur një masë sigurimi. Ish tjetër gje që të kërkosh një gjukat zvëndësimin e masës sigurimit. Po the zvëndësimin e masës sigurimit, atere... Avokatët do një revokim, qa lidhe ka? Po në regullë mirë, po më po them të revokim për në nësë. Nuk mund të japi një gjë që se ka kërkuas që pa. Në regullë, atere gjukata do rëzon të kërkesën, dhe do thosh, keni kërkuar revokim... E orientojnë balë, po thot bjerë zëvëndësime, jo, jo, se ka bjerë. Zdojnë djoni pasaj, mështë të rëni juve, dojnë të rëni pala, dojnë të rëni pala, dojnë me ndimin të të avokat si mua, do të thuash më brapa, dëgjom njërë me vëmendin mua. Dakor. Pra, gjukata në rrasit do kërko një revokim, do të arëzon dhe kërkes. Po?
Edhe ti pastaj do detyroheshe të kërkoj një shuarjen e saj, ose ashtu të kërkoj një zvëndësimin e saj. Pse nuk bëhet revokimi? Ku janë kriteret dhe kushtet? Janë tre. E para, që mundësia e arratisjes jashtë shtetit, një, dhe që ne themi nuk ndodh, nuk ndodh kur, nuk e bëse. E dyta,